Lëkundet seismike janë rikthyer në Korçë, më të fundit janë shënuar mëngjesin e kësaj të enteje dhe sipas Institutit të Gjeoshkencave, tërmetet kanë qenë me magnitud 2.7 deri në 3 ball. Lëkundet janë regjistruar në orën 2:09 minuta dhe një tjetër në orën 3:20 të mëngjesit. Deri më tani nuk raportohet për dëme materiale, por edhe një ditë më parë dy lëkundje tërmeti me magnitud 4.7 ball u shënuan në Korçë, çka shkaktoi panik të qytetarëve, të cilët dolën nga shtëpitë të friksuar. Fatmirësisht edhe një ditë më parë nuk u shënuan dëme materiale. Ndjen dje tërmeti? Ndjen. Të gjithë, në më thëmë, me hangë të dolën jashtë, kush ishte brenda. Dhe e mbrem jashtë kënë fitër. Pa zarare ka qenë, po zoti me ndoftë. Keni frikë? Po frikë. Frikë të ndeshesh me një që e ke asmë, nuk ke frikë, po me atë të skeci bëndë detyrimisht jetë e është dhimësur. Që karan tërmeti, ne dhe imi tërmaksur. Edhe nga ka bërë dem shumë. Unë jam 82 vjetë burë. Ju vetu tremët nga tërmeti? Po si së tërbesh? Po jashtë për porrim, që kemi atë që nga vritë e fëmija. Zëvëndës Ministri i Mbrojtjes, Petro Koçi, ka par nga afër ndërtimin e shtëpive të para në fshatin Flojsh të Korçës, të cilat u dëmtuan nga tërmeti i 1 qershorit. Ai tha se banesa do t'jen gati në Vjeshtë ku 3 ekipe nga Instituti i Ndërtimit po punojnë në teren për projektimin dhe ndërtimin e 40 banesave dhe rikonstruksionin e 80 të tjerave. Do të kemi rreth 40 banesa të rindërtuara nga e para. Këto janë vetëm 3, janë rreth 80 të tjera të cilat do të rikonstruktohen. Për këtë kanë ardhur 3 ekipe nga Instituti i Ndërtimit të Republikës së Shqipërisë, të cilët po punojnë me ekspertizë. Ne besojmë se me fillimin e Vjeshtës, pra kur edhe moti bëhet më problematik për banorët, gjithçka duhet ketë përfunduar. Procesi thuajse ka përfunduar në bashkinë e Korçës dhe Kolonjës dhe së shpejti edhe në Bilisht. I dëmtuar nga tërmeti i qershorit është edhe godina e muzeut mësonjtoria e parë shqipe. Përmes një postimi në rrjetin social, Ministria e Kulturës Elva Margariti thotë se muzeu ka nevojë urgjente për ndërhyrje dhe për këtë është dhënë një fond prej 30 milion lekësh. Godina ka pësuar çarje të mureve dhe kërkon dhe rikonceptim të saj, duke e sjellë në standardet bashkohore.